Cantina Faba prodhon 9 etiketa vere dhe 3 etiketa rakije. Ndër këto etiketat e verës, ne kemi një etiketë të veçantë që është e kuqja shqiptare, e cila është një ndër verat më të mira të tonat, është përbërë prej dy rrushave autokton shqiptarë, Sheshi Zi dhe Vloshë. Këto dy vreshta ndodhen në zonën e Fierit në Kreshpan, ku vilen veç e veç, pasëndaja bëhet kupazhi, bëhet mrapa, pasi është bërë fermentimi i verës. Në kantinën Faba, fermentimi i verës bëhet me temperaturë të kontroluar, dhe kemi një skedë të saktë nga enologë shumë të zotë italianë. Fabio Signorini është një enologë ynë. Kantina Faba ka vera cilësore dhe rushat janë autokton shqiptar pjesë më madhe. Përdor edhe rusha internacional, por të mbjell